Po po vjen një. Për mod të bashkohen ta kesh të vulos me këtë gjë. Është populli, është sigurt gjithë duan. Po dy popull, një gjuhë, një kom, një etni dhe një formë besimi, formë besimi është kota. Po themi kemi, pse mos themi bash, po themi ndar, që për mod të ke bash, do e marrësh me këtë sot të puq. Ta regjistrojmë. Do regjistrojmë për mod. Edmond Vrapje tha të jetë Bashkimi i Kosovës Shqipëri. Po pavarësia e Kosovës, të bëjmë disa pyetje tani. Pavarësia e Kosovës kur është shpallur? Pavarësia jo. Para 16 vjeç u shpall në Kuvendin e Kosovës. Po kjo pavarësi që erdhi dhe kjo liri që erdhi nga Amerika, nuk erdhi nga ne. U çkëra shpirt për bërse e luftës, po pa Amerikën jo çkëra, po në BÇK dhe Shqipëria kishin marrë fund. Ademi Jashari për çfarë mbahet batalia? Patjetër. Ishte kontributi i çfarë? Dëshmojmë. Dëshmojmë panteonin e lirisë. Nuk harrohen kur, janë të shenjtë për gjithë historinë e popullit. Kush do të jetë? Po Ibrahim Rugova. Patjetër. Presidenti që lëroi këtë punë ndërmjet pagës. Këto janë figura madhore, nuk janë figura që merren për gojën e sot. Në dikush do të futsa prallak, po ka kështu prallash bre. Këto janë figura madhore të kom shqiptar, si Ismail Qemali. Kush ishte ai personi që ngriti flamurinë e Kosovës për herë të parë? Tash Rugova më asnjë personaliteti që e ka dashur këtë lloj. Po ky flamur kush i veti? Ky flamur që u vuan nga forcat europiane për përkohësisht. Përkohësisht merr fund 2020, mas 17 vjeç merr fund kjo punë. Në vitin tjetër jemi një kohë. Pash, një shtet. Mos më thonë dhe më shumë. Dhe i lirida. Duhet që. Se ju se dorë këtë punë? Jo, ne duam me shpirt. Pranoje me shpirt, po themi lirë do bëhet kjo punë. Se sa di kotaj blingën këtu. Më thonë mi mbjesin e mrama. Dha mesazh ai. Mesazhi që ai kanë kuptuar gjithë. Po, cili ishte mesazhi çfarë? Mesazhi që Serbia tre pak urt sepse Kosova dhe Shqipëria janë në mbrojtjen e ombrellës amerikane. Më bukur se kaq nuk thuash dot. Tash politikanët tonë cilë vdorim dot se dihet kush janë, çan mbeturinë kemi, po ja që ai mbeturinë shërben sot.